So the First Lady felt very strongly. Zonja e She's parë watched the same thing that you watch and that I watch. ndjeu detyrën për të dërguar letrën e saj tek presidenti Putin për fëmijët. Ajo I do shumë fëmijët. Ndoshta më shumë se të tjerët, përfshirë mua. Dhe nuk I pëlqen, por urren të shoh që gjëra të tilla ndodhin. Ajo ka bërë këtë edhe për luftrat të tjera, për fëmijë të përfshirë në luftrat të tjera. Letra e saj për Putin u mirëprit prej tij. Dhe zonja e parë dëshiron gjithashtu ta shohë këtë konflikt që të zgjidhet sa më parë. Last week, Brian, go ahead, Brian. Yes, sir. I've got a question for each of you. First of all, Mr. President Zelensky, you look fabulous in that suit. I said the same thing. Janë reporterët që bëjnë shaka me presidentin Zelensky, që I thonë dukeni mrekullueshëm me këtë kostum. No, my first question for you, President Zelensky. Ndërsa tani kalohet tek pyetja. I changed, you are not. Maybe yours is much better. Kalon pra në ilaritet situata. Are you open to holding an election in your country? Dhe pyetet nëse është gati të lejojë zgjedhjet në Ukrainë. Por duhet ta bëjmë në rrethana të sigurta. Duhet të punojmë në parlament, sepse mund ta garantojmë sigurinë. Por na duhet edhe siguri, qoftë në fushën e betejës, qoftë nga ajri, në mënyrë që të mbajmë zgjedhje demokratike dhe legjitime. Më lejoni të them diçka, ndërhyn Trump. Neve na ka qelluar të jemi në luftë me dikë. You like this idea? Yeah. Speaking of news, I got a question for you. This sounds insane for me even to ask this, but do you think the American media really doesn't even want a peace deal because they've seen they've been so critical of you every step of the way as you lead the charge for peace? It's an amazing phenomenon. I said that Pasqyrimi luftës dhe I nismës time në media është një fenomen shumë interesant. Niveli I urrejtjes në media është maksimal. Por ka edhe njerëz të tmerrshëm që punojnë në këto media. Unë kam parë luftra që zgjasin për 30-35 vitesh. Dhe I kanë zgjidhur shumë shpejt deri para pak ditësh. Pavarësisht asaj që unë bëj, këto gjëra nuk kanë lidhje me mediat, por janë marrëveshje që unë I bëj nga në bazë të këndvështrimit tim. Mua mund të më duken të mira, presidentit Putin mund t'i duken, ose mund të thotë Trump është një person I tmerrshëm. Unë ka pasur shumë publicitet, por tani po marr publicitetin më të keq të mundshëm në media. Por megjithatë kam pasur marrëdhënie të mira me disa gazetarë. Është shumë e trishtueshme kur sheh gjëra të tilla dhe kur thonë që është e turpshme të thuhet se me ardhjen e Putin në Shtetet e Bashkuara ishte një humbje e madhe për Donald Trump. But they said it. Now, if he didn't come, they'd say that was also bad for Trump. Yeah. There's no way. And it's a great dishonesty of the press, and I think that's why it's lost its credibility. Mendoj se këto janë arsyet përse shtypi në Shtetet e Bashkuara ka humbur besueshmërinë e tij. We went from the most unsafe place anywhere to a place that now friends are calling me up, Democrats are calling me up, and they're saying, "Sir, I want to thank you.
My wife and I went out to dinner last night for the first time in 4 years. And Washington, D.C. is safe. And you did that in Tani, 4 pas days. takimit të ndodhur, njerëzit më thonë se siguria është rikthyer, se kanë sërish besim tek siguria. And he came in fourth yesterday in the big tournament where Scotty Scheffler made the great shot. And he said his son is going to dinner in Washington, D.C. tonight. I said, would you have allowed that to happen a year ago? He said, no way. No way. He said, what you've done is incredible. Flitet edhe për dërgimin e gardës kombëtare amerikane në Washington me Trumpin që thot se qytetarët tani ndjehen më të sigurt. Gjë që ishte e pamendueshme 2 vjet më parë. In a long time. Sir, I walked around yesterday with MTG. If you can walk around with DC with MTG and not be attacked, the city is safe. Yes. Thank you, Mr. President. Last week you warned of what you called severe consequences if a 30-day ceasefire were not agreed to by Ju thatë që Rusia do të përballej me pasoja të ashpra nëse nuk pranonte armëpushimin. Dhe Trump që përgjigjet, unë nuk pranoj armëpushime, unë dua një paqe afatgjatë. You have a ceasefire and they rebuild and rebuild and rebuild and, you know, maybe they don't want that. But if you look at the 60 years of peace and, you know, long-term, long-running wars, përpjekjet për paqe afatgjatë në konflikte nuk bëhet fjalë për armëpushime, po kërkohet paqe afatgjatë. Gjithashtu këto nuk mund të arrihen me një herë. Ne mund të arrijmë një marrëveshje paqeje dhe unë do doja shumë që luftimet të ndaleshin, por manovrat e momentit mund të rezultojnë negative për njërën pala po tjetrën. Decision to offer Ukraine Article 5 like security guarantees, but stop short of pushing for their full membership. Yeah, well, we haven't done anything on that yet. If you look back and you go back long before President Putin, it was always a statement that they would never allow Ukraine into NATO. So that was a statement that was made, but we haven't discussed any of that yet. We're going to be discussing it today. But we will give them very good protection, very good security. That's part of it. And the people that are waiting for us, they are, I think they're very like-minded. They want to help out all. Putin shpreh pozitiv sa I takon garantive për sigurinë. Thank you, President Trump. The United States has already given hundreds of billions of dollars to this war effort in Ukraine. I kanë dhënë Ukrainës $100 miliardë. And the killing continues. Dhe sërish ka një ngërç dhe vrasjet vazhdojnë. Dhe President Trump, sa jeni I gatshëm të vazhdoni t'i jepni të ardhura Zelenskit? Dhe Trump që përgjigjet,